Musi było trochę co im da. Wokół nawet tutaj gdzieś parę pomysłów. Nie wiem, na wokół. Wokół nawet on podawał głód, my podpowiedzimy ten bądź. Przez środko. Maybe no. Čia jau čia jauki. Tai šiem būl, aišek to mola. Ką? Dorda, tai šiek. Aišek salotą, aišek didžiai gumai. Pogana, mano. Agi pasimeldu ministro. Ai didžiai jau subvencionet. Nugadėj. Nugadėj, si tai jis jie to salotą didžiai gumai. Un profitui, un mar subvencione. Šizo. A, pa normal, be ministro, parja te parja shko. Bien, šta je parja te parja, mund të më objetit të mu. Qite një fletet një penka. Se këto vë në ma sigur të, se në përgjojnë. Telefonat në përgjojnë, shizë. Se shka të sigurinë, shkruj. Projektet e ardhshme. Po, minis. Te, shkolla fillore në si një qonë? Po? 10.000 euro. 10.000 euro, a? 10.000. Më sëndi, shizë. 5.000 euro për ujësjelësin e qytetit të tovës. 5.000, minister, ne? 5.000 euro. Ne, minister, super. Dhe bëjsh kryesorën 100.000 euro për burgun e Idrizovës. Për ka? Burgun e Idrizovës në shkup 100.000 euro investim. Si be, minister, shkollat 10.000, kjo 5.000, burgit 100.000. Po, shizo. Kuj qumë, ne? Ato të opozitës. A i qumë një drizovë. Njesër dëbimë, ne, ku të shkojmë? Mërë të ujdisim shpajën tonë. Shkruj ataj. A tha është për kushtet dhe në duhën. Dhe në duhën.